Nga Besa në New York, shoqata Besi organizoi një mbrëmje të veçantë për festën e flamurit. Shoqata Besi e komunitetit shqiptar me origjinë nga fshati Besa i Malizi me qendër në Queens organizoi më 29 nëntor një mbrëmje festive për 113 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë në Eastwood Manor. Aktiviteti mblodhi 10 familje shqiptare dhe shoqëruan me një program kulturor këngë valle. Presidenti i shoqatës Saidin Xhafera në fjalën e hapjes theksoi rëndësinë e ruajtjes së gjuhës dhe identitetit shqiptar në diasporë, kur jena bashkë jena të pathyeshëm, gjuha e gjaku në bashkojnë, u shpreh ai duke marrë duartrokitjet e pranishmëve. Në organizim u angazhua edhe nga nënkryetari Nexha Xhaferaj, Ramazan Lika, Senat Vela, Senat Xhaferaj, të cilët siguruan mbarvajtjen teknike të eventit. Në qendër të mbrëmjes ishte performanca e nxënësve të shkollës Fol Shqip, një prej projekteve më të rëndësishme të shoqatës për ruajtjen e gjuhës amtare tek fëmijët. Në drejtimin e koordinatorit të Medina Xhaferet dhe mësuesve Nevila Kraje, Fatbardha Dibra, fëmijët interpretuan recitime vallet tradicionale të përgatitura nga koreografët Sebastian Tinaj, Amela Xhafera dhe Ayla Hoxha. Prindërit e ftuarit i pritën në performancat me duartrokitje të gjata. Mbrëmjen e zbukuruan dhe artistët Shpresa Gojani dhe Valdet Luka në repertorin e tyre patriotik. Këngë të tilla si Kuqe zi e ti dhe Xhamadani via via krijuan një atmosferë të fuqishme simbolike. Në fund shoqata Besi falenderoi prindërit e shkollës Fol Shqip dhe anëtarët e mbështetësit e komunitetit.